Përshëndetje të nderuar shikues të emisionit Startup. Turizmin e Kosovë dim që është degë e rëndësishme e ekonomisë, andaj promovimi i produkteve, shërbimeve, prezantimi i aktiviteteve e shumë çështje që lidhen me turizmin janë mënyra më e mirë për të nxitur vizitorët që të shijojnë themi bukuritë e vendit tonë. E gjithë këta faktorë të cilët e bëjnë të rëndësishëm turizmin në një vendi janë disa zonja po ashtu të rëndësishme që i aplikojnë në kuadër të bizneseve të tyre. Ato janë që drejtojnë pikërisht bizneset të këtij profili në vendin tonë. Këto zonja sonte i kam të ftuara në studio me cilat do të bisedojmë natyrisht për bizneset që ato drejtojnë dhe natyrisht kemi zonjën nga Ministria e Bujqësisë që do të na tregojnë në detaje për grantet që do të ndahen në këtë fushë për gjithë ata të cilët nuk kanë informacion që Ministria ndan grantet të tilla. Kështu me ne sonte në studio kemi zonjën Shqipe Demaj nga Ministria e Bujqësisë. Mirë se erdhe Shqipe. Faleminderit për Faleminderit që je sonte me ne. Me ne sonte është edhe Vlora Nikçi, e cila drejton biznesin Mal. Mirë se erdhe Vlora. Mirë se gjeta. Faleminderit që je me ne. Kemi zonjën Eleonora Qeku nga agjencioni In Tours Travel. Mirë se erdhe Eleonora. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Po ashtu me ne është Uta Ibrahimi nga agjencioni Butterfly. Mirë se erdhe Uta. Faleminderit që je sonte me ne. Për shikuesit tanë, ju tregojmë që storjen që kemi përgatitur në teren, sonte e kemi në komunën e Gjakovës me zonjën Shqipe Mula, e cila ka 3 vjet që merret me fushën e turizmit dhe natyrisht puna që bën ajo është shumë interesante, por kanë edhe një traditë tjetër familjare përveç kësaj. Familja e saj tashmë sa vjet merren me punimin e plisit. Gjithë detajet do t'u sjellim pas së bisedës që do të zhvillojmë me të ftuarat në studio. Kështu, zonja Dema, biseden e fillojmë me ju dhe do të flasim për masën 302.4 që ka të bëj me zhvillimin rural, nëse nuk gaboj me zhvillimin e turizmit rural. Mund të dim, sa ka kohë që Ministria e Bujqësisë ka filluar të ndihmoj përmes kësaj mase? Edhe njerë faleminderit për ftesën, edhe kjo do t'jetë një mundësi që edhe tjerë të marrin informata, do të thotë për programin tonë, për bujqësi dhe zhvillim rural. Ne kemi fillu me financu, do të thotë me mbështet sektorin turizmit rural qysh nga fillimi, nga viti 2014, për këtë programin që është programa 7 vjeçar 2014-2020. Mirë po fillimisht, në vitin 2014 nuk e kemi pas këtë buxhet që e kemi tash, do të thotë ndërkohë është rrit gradualisht. Mirë po vlen të teksohet që në fillim edhe nuk ka pas shumë aplikacione, nuk ka pas shumë të interesum, jo ndoshta pse nuk është dasht me investu ose nuk kanë qenë të interesum, po ndoshta edhe s'ka pas informacione. Dërsa me aplikacionet janë rrit interesimet edhe projektet gjithashtu janë rrit, që na i kemi financu deri në vitin 2018. Ne vazhdojmë edhe në vitin 2019, planifikujmë rrit buxhetin për këtë mas, për arsye se po shohim, do të thotë na edhe e dim jo që po shohim që ka potencial shumë të mirë për zhvillimin e turizmit, ka interesim gjithashtu edhe prej aplikuesve ose prej banorëve që më merr me këtë aktivitet. Mirë po, vlen se këto të theksohet që brenda masës 302 janë edhe disa masa tjera që lidhen edhe mund të plotësojnë shumë mirë turizmin rural, që kanë bëjnë me prodhimtarinë tradicionale që të ushqimeve, prej do të thotë ushqimeve në kuzhinë deri te përpunimi në fermë, jo përpunimi në do të përpunim në skemat mëdhaja, në fabrikat qumshtit, po përpunimi djathit në fermi, maze, si aty në produkteve. Gjithashtu, mrena kësaj mase është edhe një mas tjetër që financojmë artizanate, do të thotë që kish mujt gjithsesi mu ndërlidh prapë me turizmin rural, që e kishtu vlerën e turizmit, gjithashtu ju kish ndihmu edhe bizneseve artizanale, që ndërkohë turistët e jashtëm të shohin edhe disa do të thotë punime nga tradita jonë. Mund të dim, në vitin 2018, natyrisht nuk është për ju dhe gjatë që kemi kaluar atë vetë jam kurioztare me pas informacion se sa kanë arrit të përfitojnë nga ky grant që është ndarë për zhvillimin e turizmit rural.
Me thonë drejtë me numër nuk e kam faktikisht, po mirë po me shifër, është ma shumë se gjysmë milioni, do të thotë që është ndarë për të. Po, ma shumë. Me numër të përfituesve nuk jam shumë e sigurt se është numër përfituesve. Mirë po, kjo është. Unë në kuadrë të faqes që posedon Agjencioni për zhvillimin e bujqësisë në Kosovë, po sigurisht janë publikuara për gjithë ata që dëshirojnë mi pa, janë transparente dhe mund të shohin edhe shuma që janë përfituar edhe kush i ka përfituar dhe më bëri përshtypje që ishte numri më i madh i grave, madje me projekte shumë të rëndësishme. Ka pas aplikante shumë nga gjinia femërore për zhvillimin e turizmit rural? Në përgjithësi, këtë masën 302 do të dominojnë femrat, për arsye se janë biznese të vogla edhe që menaxhohen ma shumë prej femrave. Mirë po dhe në turizm rural ka pas ma shumë prej femrave. Mirë po, më duhet gjithsesi me përmend që nga viti 2014 deri në vitin 2018 është dyfishu numri i përfituesve femra. Numri i përfituesve? Në të gjitha sektore, do më thonë edhe diversifikim kjo që aktivitet kjo masë që nuk do të lidhe drejt për, nuk do të thotë që do të mu lidhe drejt për drejt me prodhimtarin bujqësore, do të thotë kjo është për aktivitete që janë zonat rurale, mirë po që ma shumë lidhe jashtë sektorit bujqësisë, mirë po edhe në sektorin e bujqësisë do të thotë në sera, të pemë drufrutore, edhe ato është rrit një numri shumë në krasë me vitin 2014 kur kemi fillu, është 100% ma shumë. është për të lavdrua natyrisht kjo iniciative grave. Vlora, ju me profesion aktore, prej ka nga profesionit kalonin e biznes të bëhën ndërmarrëse? Shumë e vështirë, sepse shpesh dhe në Ministrinë e Bujqësisë kur kam takime kanë ato ti prej aktorë, është vështirë vërtet se ne aktorët kemi shumë punë, jemi të angazhuar non-stop me film dhe teatr, por unë kam prej ardhen prej Rrugovës dhe biznesi jem dysesi kur është dalë natyrshëm prej meje, sepse unë si fëmijë, ndoshta prind për më na ik ma shumë prej Prishtinës, na kanë dërgu gjithmonë në mal, në Rrugovë, dhe atje ne kemi një villë tonën personale dhe me kërkesat të njerëzve vizitorit vjenin të mendonin që ne mund të hapim villën me qira. Edhe kjo ka qenë, domethënë kërkesat të tyre na kanë bë me fillu këtë biznes, gjë që është shumë e bukur kjo kur vjen natyrshëm dhe kur vjen prej kërkesës. Do të thotë edhe kjo ka rjedh, nuk ka qenë diçka shtytëm se duhet merrem patjetër me një biznes, kjo ka rjedhshëm. Edhe kemi pa një mungesë të madhe të shërbimeve në Rrugovë, restoranet kanë pas një mungesë të madhe të shërbimeve, mbikëqyrjeve, e kështu që një farforme kom dashur me tregu se mund të bëhen edhe një biznes në midis malit, mund të bëhet sikur të jesh në një shtet perëndimor. Gjë që jemi tash biznesi më serioz, jemi biznesi më gati thuja flitet më i miri në rajon, flitet, dhe krejt kjo po arrit përmes kujdesit në detaje prej punëtorëve tanë, dhe gjithmonë mos me ik ides fillimit. Kemi fillu për një biznes jetë më i miri, jetë më i përkushtuar për vizitorin dhe të jetë 100% për kërkesat e tij. As si aktore vërtet vështirë m'ja dalë, por për kraja familjes kuptohet gjithnjë. Për kraja e burrit duhet të kesh një burr kogja të fuqishëm që merret edhe më të mirë edhe me pjesën tjetër kur se unë kam edhe një djalë të vogël, kështu që duhet me kry shumë obligime të tjera dhe mu shkëput kogja shumë si nane, si bashkëshorte, besa edhe ka herë edhe profesionit. Investuat ju fillimisht vetë në atë pjesë, apo gjithë shka pas asaj që ju e patë si të nevojshme që të nisni një biznes të tilla atje, filluat të interesoheshi për një përkrahje institucionale që nga Ministria e Bujqësisë apo dhe agjencionet e tjera që operojnë në Kosovë? Unë kam dëgjua prej njerëzve që Ministria e Bujqësisë ofron, por nuk kam marrë guximin të aplikojnë fillimisht. Ka duk se ndoshta nuk mund m'ja dalë. Kështu që kemi fillu me investimet tona, që ka qenë investim shumë i madh, më thonë 5 villat që janë shumë të mëdhaja, 100 metra katror, 50 metra e tjera, kemi fillu ne veti kemi bëj investimin. Dhe pas një kohë, unë kam aplikuar në Ministrinë e Bujqësisë, që më kam përkrahur shumë, do më thonë, ka qenë një përkrahje kuptohet, një grant i vogël, po
për neve është rëndësishme me pas dorën e shtetit mbrapa, me pas një fan bikqyre që ne jemi, ne të kemi pas apo punon, ne të kemi pas aseriozje dhe këto mundësi që ka e kemi, ne të mbështesim ty. Kjo më ka pëlqyer shumë dhe tashti edhe pse ne tash duhet të zgjerohemi, sepse kemi kërkesa shumë të mëdha. Edhe një farë forme më duket që Ministria e Bujqësisë ka kuptuar se jemi një farë pasaporte për të huaj. Të pasaport po mendoj për vendin tonë. Ne ata në Kosovë vinë për mas shumëtit për turizm malor dhe këta vërtet duhet bëhet një investimi madh në këtë fushë nga Ministria e Bujqësisë, sepse aty njoftohet klienti, vizitori huaj me shtetin tonë. Do të thotë çka mungojnë rruga, jo pa marrë parasysh që kanë fillu të bëhen investime rrugë, po shumë të ngadalshme po bëhen këto, që po pengojnë shumë. Janë investime që po i bën tashme Komuna 5, apo? I ka bërë deri diku, pa marrë parasysh se ne kemi fillu që 4 vite, shumë ngadalshme, po fillon, domethënë ka fillu diçka e mirë më ndodh. Dhe është rryma, është instalimi rrymes në rrugove është vite 80, a 70 e diçka 80, gjë që janë vjetërsua shumë shtyllat të rrymes dhe po ndodh për shkak erëra e dimrit mëllaj që janë atje në përmalje dinuta ma mirë, çfarë dimrave ka bjeshka, edhe ato po bëjnë dalesat shumëta, e kjo neve po na bën shpenzime shumë të mëdha. Kjo po bën se secilin vizitor ne më shku me taku poshtë me gjipa tonë, ne me investu në rrymë, ne e tjera. Kështu që do t'ishte mirë kjo pjesë, t'ishte më shumë shteti i dhonëm këtë rrugë, arsyeja është vetëm se ne jemi ata që po prezantojmë Kosovën për herë parë në para të hujve. Ju këtë keni ngritur në Ne kemi ngritur në Rekta Allagës, fshati Reka Allagës është rrugov, hajlën e kemi pjesë tonë. Fshati quhet Mal. Kështu villat janë familjare, tani për shkak kërkesave të shumta të njerëzve kemi filluar si vetë edhe një restorant, sepse ne kemi menduar se të gjithë janë të interesuar të gatuajnë vetë, pse ka secila villë kuzhinat, po jo si duke njerëzit dojnë vërtet shëtisin të pushojnë dhe tani kemi filluar edhe një restorant. Shumë mirë, sepse jo vetëm ata që vinë nga jashtë të vizitojnë rrugoven, Kosovën për gjithësi, dëshirojnë të shijojnë edhe gatimet tona, sidomos të asaj pjese, por edhe vetë qytetarët tanë, kur dëshirojnë gjiten rrugovë, kanë dëshirë të shijojnë diçka të gatshme aty, sepse vinë të pushojnë dhe të relaksohen. Besoj që shumë shpejt do t'i ofrojmë edhe këto, edhe besoj që do t'jenë të kënaqur 100%. Eleonora, ju si filluat merreni me turizmin? Ne kemi filluar qysh në vitin 2007, do më thonë jemi agjencioni parë që kemi filluar me sjelljen e turistëve të huaj në Kosovë. Do më thonë ishin grupet... Ju prezantoni vendin tonë? T'ju thëmë të vërtetë, unë e pajtona plotësisht me Vlorën, ne që ka merremi me turizëm, të gjithë e dim, do më thonë edhe uta e kështu, jemi si lloj ambasadorësh për Kosovën. Sepse në Kosovë shumica e turistëve të huaj, të cilët vinë në Kosovë, vinë me paragjykime. Jemi si shtet islamik, jo ende bëhet luftë, jo shko. Mirë, por na jemi ata të cilët ndoshta brenda ditës, ndoshta brenda disa orëve, mirë po është edhe mikpritja normale jone, e cila është traditë shumë e madhe, shumë vjeçare. Edhe i bëjmë një farë shpërlarje truri, do më thonë çdo turist i cili vjen në Kosovë, në mënyrë që ta shijojë sa më shumë, do më thonë, qëndrimin në Kosovë. Sa i përket agjencionit tonë, do më thonë prej 2007-ës, ishin një grup 2 ashtu, mandej duke rrit partneritetet, do më thonë kemi partner tani në shumë vendet e botës, kemi partneritet shumë vite, do më thonë me të njëjtin partner, dhe tani kemi arrit që në brenda vitit të sjellim shumë grupe në Kosovë, të cilët do më thonë ne jemi më shumë të fokusum në trashëgimi natyrore dhe kulturore, jo me përmali, do më thonë e kemi utën apo marimangat e pesë të tjerë të cilët merren me atë po. Do më thonë ne kemi ma shumë moshën madhore, do më thonë moshën madhore, mirë po i kemi edhe disa turat të cilat ne i quajmë, janë tura studimore. Do më thonë vinë student të universiteteve të ndryshme të vendeve të botës, faktikisht. Do më thonë vizitat të cilat kryen përmes agjencionit tonë janë shumë të ndryshme. Ju, Leonora,
Si e nisët këtë? Ishte diçka që e keni pa që po mungon në vendin tonë dhe është domosdoshme të bëhet një punë e tillë, apo me sugjerimin e të tjerëve dhe tutje keni pa që është rëndësishme një biznes i tillë? Ne kemi pas fatin të jetojmë në Athinë, ku do më thonë babën e kam edhe ekspert e turizmit, zotri Zek Qeko. Për mua ishte shumë e lehtë se veç e kisha prisin një farë mënyre t'ju orientojnë këtë. Kisha modelin, po, do me thonë edhe me ndihmën e ti. Asgjë nuk bëj pa ndihmën e ti, pa këshillën e ti. Mirë po ishte edhe nevoja në Kosovë, sepse ne kemi kaluar shumë vite, do me thonë, jo vite po shekuj, ne në Kosovë nuk kemi di çka është turizmi, faktikisht, se kemi pas vojtje shumë të mëdha. Mirë po, duke pa nevojën se Kosova po përparon, ndoshta neve nuk kemi deti apo diçka tjetër, mirë po Kosova është një vend shumë i bukur. Ne mëse shumë të shohim ata nëpërmes të feedback të cilën turistët na japin neve. Do të thonë Kosova është tani është destinacion turistik, ku ne kur kemi filluar në vitin 2007-2008 njerëzit kanë qesh me neve. Pse? Po, të shprejmë ashtu, kush është budal të vinë në Kosovë të shoh çka me pa në Kosovë. Pse ndoshta as ne vetë se kemi ditë se çfarë vendeve të bukura kemi brenda Kosovës tonë. Nuk kemi qenë të vetëdijshëm, do të thonë, nuk kemi qenë të vetëdijshëm deri atëherë se çka do të thotë turizmi. Turizmi ka ndryshuar tani, në trende është nuk janë hotelet e shtrejta apo ushqim të bollshëm apo turisti kur vjen në Kosovë, për shembull, flen në një hotel 4 yje, 3 yje, nuk është shumë e rëndësi. Mirë po, esenca e çdo turisti është të shoh normal objektet kulturore, historike, natyrën. Mirë po, esenca është ajo se çka përjeton turisti. Dhe ne kosovarët, së bashku me vendin tonë, kemi shumë për t'ju ofruar. Uta? Cili do të ishte rrëfimi juaj në këtë fushë të turizmit? Si e filluat ju? Unë kam fillu me bo guid malore, dikon afërsisht para 4 viteve. Me profesion jam ekonomiste, kom punu në marketing një 12 vjetë, edhe arsyeja nështë pse kom vendos me lonë punën në marketing edhe njëjtë pak si Vlora s'ka vendos me lonë punën në aktrem. Po prapë thonë mire me marketing, mirë po arsyeja kryesore pse kom vendos me qelë agjensin të më është bashkë për faktin që para 3 viteve fillu në organizatat e ndryshme kryesisht huaja, unë kom punu pak me USAID-in edhe me PPS-in, është organizatë e Zvicrës, edhe fillu me pas projekte ndryshme në turizm, edhe fillu me folë pak ma shumë për turizmin, edhe dyqysh qaj ka qenë momenti që kom thonë deri tash kom punu një punë që kom qenë shumë e sukseshme, tash po du me bo diçka tjetër që ka të bëj me malet, se unë ashtu kështu shumicën e kohës e kalojnë mal, edhe dashnin që kam për malet po du me prezentu të njerës që vinë me pa Kosovën. Se që që dhe thamë krejt, njerës para se më ardhë në Kosovë e kanë një imazh shumë të gabuar për Kosovën. Këtu menojnë që hala ka luftë. Edhe na lodhe me ty kallëzu shumë shpesh, mirë po e kom pas mundësinë me ndru, me dal, me punu turizm edhe me ju kallëzu njerëzve që Kosova mos ka luftë, po Kosovë kena malet bukra, kena venet mira me i pa, kena ujvara, kena liçene, kena kulturë, kena histori. Kem çka me ju tregu. Edhe kjo ka qenë një farë kontributi i jem për këtë vend. Edhe që 3 vite punoj me kompanin, me Butterfly Outdoor Adventure, kom pas për krajet njerëzve, edhe pse fillimisht kur e kom lënë një punë që ka qenë shumë e mirë, për me hi me një biznes tri, i cili turizmi shumë mirë e thamë që nuk është diçka që njerëz nuk e kanë si punë primare. Hala shumë njerëz punojnë turizëm, mirë po hala nuk e kanë punë primare. Kanë një punë tjetër e turizmin e kanë mas orarit punës. Unë e kom lënë një punë shumë të mirë për me hi një biznes i tri. Si u komentove nga të tjeret? Nuk është se kom pas shumë përkraje, me thonë drejtën, se qysh po dënë me jetu, se na e na mësu pak, nashta me pas, nashta edhe pak sistemi komunist, na ka kriju një farë qaseje shprejhije tjetës, me pas një punë të regullt. Na me pas, ma përpara gëzovim me pas një rogë 250 euro, se sa një mundësi tjetër nashta për më fitu 2000 euro. Po, nashta edhe mësë për fitu as 1 euro. Mirë po, do të thotë që ajo është që njerëz nuk njën shumë të sigurt me fillu diçka tre,
Edhe nuk kam pas përkraje, normal, njerës pak ma kam bo qysh pse, bla bla bla, po nuk është që jo marrë shumë ma të punë, kom fillu biznisin, fatmirësisht në fillimet e para, kom bo organizime, disa prej magazinave ma të mdoja që kanë ardhë, ose revistave ma të mdoja që kanë ardhë në Kosovë, edhe kur ka dojë tregimi parë në National Geographic për Kosovën, kom qenë aty në covert me fotografin tem, ku kom qenë të i prezentu via feratat në pej, edhe tani aty ka fillu pak edhe biznisi me u promovu ma shumë, edhe tash ajo është forma e vetë me që unë e muj me promovu biznisin, për shkak se nuk marrë pjesë kryesisht në për panajiret që bonë jashtë Kosovës. Për me promovu? Po, nuk kam mas mundësi financiare, mirë po të njëjtën kohë nuk kam kohë me shkure me promovu. Edhe mënyra vetme është kur vinë gazetarët këtu, zakonisht ata tentojnë nëse dojnë me shku në malë, tentojnë me gjetë njerës që dojnë malin me të vërtet, se na kena dhe ka dhe shumë njerës tjetë që punojnë në këtë punë ose në këtë biznes, mirë po nuk ka njerës që në të pasionu pas malit, ose që i kanë dikon që të malin që shë ka vlora, kështu që fatmirësisht shumica gazetarëve që kanë në Kosovë më kanë kontaktu, kom bo për ta gajt 4-5 dit në malit të Kosovës, edhe kështu që në këtë mënyrë është promovu kompania, edhe tani mas 3 viteve kom kontrata me disa tur operator në Angli, para 1 muajve që kom qenë në Helsinki, kom bo disa prezentime bashkë me Turkish Airlines, përdojnë me zhvillu një farë linje, ata përdojnë me zhvillu linje në fliturimeve dhe une përdojnë me zhvillu disa ture në Kosovë. Kështu që pak a shumë krejt punë që jo në bojë që ashtu me iniciativ temen, pak me përkrajet e organizatave ndryshme, edhe po shkon mirë, edhe jam shumë e knaqur. Je pendu ndonjëherë pse e le atë punë cilën e ke pas sigur dhe ke hynë këtë? Ishe konfuze se çfarë i bëra vetes? Jo, nuk jem pendu asnjëherë, sepse mu puna me kon mal, unë edhe heq pa punë kaloj shumë mirë po me kon mal edhe me punu është edhe ma mirë. Edhe me gjetë njerëz, me mujtë me gjetë punën, me bo punën që ata që e dojnë, atëherë ata nuk e ninë më që është punë, është knatësi. Edhe po me mujtë vish me kohën pak ma shpesh në Kosovë, ishë kohën shumë mirë, është ka këse unë jam edhe në ekspeditat në Himalaje, mirë po e kom kriju rjetin e njerëzve të guidave, që i kom tiko rreth 6 guida në për Kosovë, cilë punojnë vazhdimisht për kompaninë dhe kretë që ka bëjon është që nuk betet kur gjo, kur nuk jene jo, do të që mos ngec puna kur jo nuk jene në Kosovë. Jo, kam edhe etnikja, është një kolegja jam i Azyrës, është Kristina një Amerikane që më përkram punë në Zyre, kështu që përveç njerëzve që janë, kam edhe pajisje, fatmirësisht kam pas përkraje prej USAID-it ku më ka ndimu me i ble disa bicikleta, për shkak se tash këtë vit jam të e zhvillu një paket të re të produkteve me bicikletë rreth Kosovës, për shkak se Kosova ka shumë rrugë të mira, masi që jemi të ndërtu këto autostradat, rrugë në përkatune jam paka shumë të pashfrytzueshme, edhe jam të e zhvillu një produkt të ri, edhe para 2 viteve PPS jam ka përkra me tenda, për shkak se qështë dhe tha vlora, ta shkone në fundit ka pak ma shumë shpia në përmale, mirë po nështë para 3 viteve kur kom fillu nuk ka pas shumë shpia, edhe krejt ideja ka qenë që na kemi dashme shku dërimi një pik diko na fërmajës edhe kemi bo kampe. Kam klienta që dojnë me bo kampe, kam klienta që dojnë me flajt në përshpia, edhe shumë mirë që ka njerës si vlora dhe njerës tjerë cilë dojnë me punu, sepse mendoj që turizmi është një farë zinxhiri, dhe të thotë na duhet krejt bashkë me punu, dhe të thotë shpijat, logjistika, na si tur operator duhet me prezentu, shteti duhet me na përkra, dhe të thotë është një zinxhir, nëse do na me shku krejt bashkë me para, krejt zinxhiri duhet me funksionu që duhet. Po jo sikur mos ta kishi këtë përkrajet e cilet ne përmendet nga organizatat e ndryshme, do të mund të funksiononit? Unë po mendoj kisha funksionu prapë normalisht, po nështë ka qenë ndihmë e madhe. Qysh funksiononit tani? Ka qenë ndihmë e madhe, sepse në momentin që USAID projekti Empower
para 3 viteve, kur më kam përkrahur fillimisht jo vetëm me mjete financiare me ble pajisje, po ata më kam përkrahur edhe me kry trajnime të ndryshme, sepse për mua ka qenë fushë e re dhe për plot neve është fushë e re turizmi. Dhe kom bo disa trajnime dhe të njëjtën kohë të i bo trajnime të kryon kontakte me njerëz tjerë. Dhe ata kanë qenë nështë një fashtyse dhe kanë një mu që unë nështë edhe nuk kisha vazhdu prapë, mirë po më kanë një mu që qatë rrugë që ko marrë me pas pak ma të letë. Dhe fatmirësisht, pastaj gjatë kohës ka pas edhe projekte tjera, kom punu pak edhe me një projekt në Shqipëri, me Gizin Gjerman, pak edhe në Maqedoni, po krejt janë kështu bashkë që bojnë që të shtynë ka pak, po ka edhe plot tjerë që dojnë me të ngrej ka pak, po kur je i fortë për rëndësishme është mos dorëzohesh absolutisht. Shqipe, cilat janë kriteret që duhet plotësuar një qytetar apo një qytetare që aplikon për një grant të zhvillimit rural, zhvillimit turizmit rural? Po nuk janë edhe ku me ditë se sa kritere, do të thotë mund të jetë person fizik dhe juridik, duhet ta ketë, do të thotë është e domosdoshme që duhet ta ketë një aktivitet spako. Kjo është një farë forme që na më kanë të sigurt që granti nuk mundet me dështua. Pëten, ju krejt fillestarë, unë po shkojnë pjeshk edhe po filloj me bë një shtëpi ose një villë ose diçka, edhe na mundohemi me ju i katune që mos mi bëha ata villat personale, do të thotë për qeft vetën, mirë po për shërbime, për popullatën e atyne zonave, që ata përmes shërbimeve që ofrojnë turistëve me kriju të ardhna për veti. Mirë po tani janë edhe disa kritere që nive na dohet për mi verifiku, do të thotë që ekziston biznesi. Është domosdoshme pronën ta ketë gjithsesi të vetën? Jo, nuk është domosdoshme, do të thotë pronën tash tin qoftë se ka që na financojnë gjithë çka nuk e di se sa ju ka ra me pa listën e investimeve, është një listë shumë e gjanë e investimeve. Fatkeqësisht, pesha që njerëzit edhe po aplikojnë edhe po vinë deri te përfitimi i projektit, mirë po hala nuk e kanë të qartë se sa ka mundësi me financu. Do thotë, për shembull Vlora i ka villat, mirë po kjo mundet me marrë dhe në qoftë se do me zhinu biznesi me marrë me qira dhe diçka tjetër, ose një diçka. Na do të të mundësia jo në është që edhe me qiradhanje dhe të vjeqare, jo vetëm në këtë sektor, mirë po edhe sektore tjera. Qoftë se Vlora do në zhvillu, po thejmë një pjesë atraktive, qka sportive ose mungjit ose diçka tjetër që janë ato pajisjet që na i financojna, mundet për shembull nëse se ka pronën e vet mundet me marrë me qira, nuk është problem. Jo, nuk ka problem, mirë po na spako për këto investime që janë më të mëdha, e lipëm një kontratë që më kanë e qiradhanës 7 vjeçare. Vlora, ju keni qenë përfituese granteve që ka nda Ministria e Bujqësisë, një herë apo 2 herë? 2 herë. 2 herë. Herën e parë grantin e keni investu në ngritjen e villave. Po. Ndërsa ishit edhe përfituese vitit 2018. Ku do t'i investoni të ashtu mjetë? Në zgjerimin e me të tjeshëm, apo? Në përmisimin, për shembull, ndriqimin e disa rrugëve se vizitorit po dalin, po largohen pak si më largë vendit, diçka dvogla, disa pushimore për lexim, disa kroje gjatë rrugtimit, e kështu, do më thënë është brenda villave disa gjana të vogla, po që krijojnë shumë ambiente të këndshme për vizitorin, që kanë ardhur edhe ministria e kanë pasur që vërtet janë të nevojshme. Do thotë ju keni pas vizitë zyrtare të ministrisë, kanë pa nga afër se ku janë investuar ato mjete? Patjetër, gjithmonë janë prezent dhe shikojnë nevojshëm, dhe më pëlqen që është kjo janë strikt në këtë drejtim, sepse vërtet ne njerëzit fillimisht duhet ta duash malin, duhet ta duash natyren, edhe pse jo të krijojmë diçka të bukur, të lajmë diçka pas nesh më të bukur se sa e kemi gjetë. Edhe unë mendoj se më pëlqen kjo që vërtet edhe çdo investim joni është bëha për mos me prish bukurinë natyral, do me gur, me dru dhe gjam, që mos tjetë me bloka me që e prishin ambientin, që kjo vërtet jam kundër asaj, kundër po çka është rëndësishme, nëse Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ty të mbështet 1 herë ose 2 herë, dhe ti vërtet krijon një biznes kogja të mirë dhe vërtet je i njohur, siç është biznesi jonë, vërtet shumë ka kërkesa,
atër është mirë Ministria mos ndalet ati biznesi që përshkon të fuqizohet dhe të ngrit, sepse nëse këput atër Ministria e Bujqësisë për krajen, atër i bie si kur mbetet në gjysë dhe mundet me pushu, po flasë për bizneset e tjera, se isho mundet me pushu biznesi. Dhe që ka ndodhë atër? Atër hupë biznesi dhe njëkosisht hupë dhe Ministria e Bujqësisë gjithatë investim që ka bërë paraprakisht. Që që është shumë e bukur, mos thuhet, kemi investu një herë aty dhe tash duhet një herë këtë anën tjetër, por mos të ndërpret investimet kur është se një biznes vërtet po shkon mirë. Unë kam kontaktuar shumë zonja të cilat me të vërtet kanë marrë grante në shumë të madhe nga Ministria e Bujqësisë në kuadër të kësaj mases 302 dhe kanë ngritur fshatra të ndryshme të vogla turistike në vende të ndryshme të Kosovës, por ja që të tilla janë se nuk ndihen mirë para kamerës të prezantojnë gjithë punën e tyre që kanë bërë, por gjatë vizitës që kanë pat, ju them sinqerisht jam mahnit me gjithë atë punë që kanë bërë dhe është rëndësishme siç thot Vlora grante që ndan Ministria. Vlora, ju po e përmendi që ko pas kohë ka kërkesat shumëta për të qenë atje nga vizitoret. Janë sezonet më të ngarkuara të verës apo të dimrit me vizitor? Mua më ka befasua njerëzit se dimrit janë shumë të interesuar, patjetër që verë krejt ne dim shkojnë mal verës, po dimër si vjetë sidomos kemi pas shumë, si vjetë edhe vjetë kërkesat mëdhaja. Vërtet ka qenë si vjetë një dimër shumë i bukur, një borë e madhe. Uta deri këtu ishte vora. I kom pa fotografi në vetë kam e rëzon të djeli, vaj përboj pak si poezi, po ishte poezi. Edhe jo të aktore. Edhe vërtet ishte shumë bukur dhe s'kishin faj njerëzit, por rruga ishte problem dhe neve shumë nga bënd të shpenzimi, por nuk jemi ndalë. Vërtet ato o gjaqet me dru, se ne nëse jemi krejt villat me dru, kështu që njerëzit kishin qef me shiju ato se të na, nuk ka qenë shumë e njohur vizitorët turizmit dimnor, kështu që ka fillu shumë, edhe tashti e pash si vjetë, në kishin kërkesat shumë të mëdhaja, e bili një kohë, kur ishte -20, o dasht një javë me ndalë, për arsye se mi frigu mos rruga shumë akut, mos më ndodhë diçka vizitorve. Kisha pas që me pas përkraje më të madhe nga komuna, nga në përmisimin e infrastrukturës, vërtet jenë shumë, sidomos edhe rryma. Pika është pak e lartë për të ngjitur dhe rruga është kogja e vështirë. Kogja e vështirë, po tani është me asfalt, thuja 500 metra janë pa asfalt, vetëm 500 metra, po bëllë janë për dikon që nuk e një terrenin, ka njerëz që dalin besada për herë të parë, ne ndihmojmë ata gjithmonë, patjetër, dojmë të jenë sigurt deri në vend, po patjetër që është e mirë që të ndërtohet dhe të ketë dorë dhe komuna dhe shteti. Eleonora, çfarë kërkojnë më shumë vizitore të shohin Kosovë kur vinë? Kosova, për ata, dhe më thonë Kosova është një larmi ku vizitori mundet me u kënaqë me shumë çka. Ka për shembull monumente historike, trashëgimisë kulturore, kemi kishat të ndryshme ortodokse, katolike, kemi xhamia, teqet. Do më thonë vizitori ka shumë çka të shoh dhe të përjetojë në Kosovë. Tani jam duke ndëgju Vlorën, do më thonë është diçka që turistët po kërkojnë më shumë kohëve të fundit. Do më thonë turizmi rural është e ardhmja e Kosovës. Ma shumë dëshirojnë tani të përjetojnë, do më thonë, familjet kosovare. Për shembull, nuk janë të interesuar që drekat apo darkat e tyre të jenë në restorante. Shumë të në raste po kërkojnë që çdo drek, sidomos çdo drek, të jetë në një familje. Qoftë ajo serbe, qoftë të shqiptare, sipas mundësisë do të me përmbledh nacionalitete, do më thonë. A është e mundur kjo? Po, na, veç kemi fillu që disa vite, jemi duke, po. E si bëhet kjo, më falë, shkojnë familje të vinë të ju regjistrohen? Kemi familje, kemi familje, do më thonë, të cilat tani janë edhe duke u marrë me këto, për shembull, kemi familjen e Osman Shales në Drelaj. Po, Osmani, e njehri Osmanin, po. Edhe Iliri. Po. Kështu që jemi... I dërgoni vizitoret aty për të shijuar një drek? Prash me familjarë. Diku 5 vite nëse nuk gabohem, do me thonë, i kemi vizitat e rregullta, ne kemi një universitet, do me thonë tani në mars do të vi prap, kemi student nga shumë vendet e botës, vinë dikun për afërsisht 30 persona,
edhe ne kemi domethënë vizite domosdoshme të zotëri Osman Shala, kemi drekën aty, e cila është Drejt tradicionale? Bio, po, çdo gjë me ushqimet të pas kemi iniciuar shumë martesa, more? Domethënë këto janë, e kemi edhe disa familje tjera, për shembull kemi edhe në Hoqën e Madhe, ku janë popullsia 100% serbe faktikisht, janë edhe prodhues të verave. Kështu që edhe drekat i kemi aty të domethënë është diçka duket jetë një zinxhir i mirë i shtriri kësaj. Urna? Duket jetë një zinxhir i mirë i shtriri gjithë punës që bëni. Çdo gjë është, domethënë, se ne një grup para se të na vi, s'po flas për individ, se për individ çdo gjë është shumë e lehtë. Mirë po grupet është pak më ndërlikuar, mirë po e dim shumë muaj përpara që do të vinë, kështu që kemi kohë çdo gjë ta përgatitim në mënyrë mund me thonë edhe perfekte faktikisht, deri tani do me thonë çdo gjë është në mënyrë precize e llogaritur, si koha, si ushqimi, çdo gjë do me thonë. Edhe na ka ndihmuar edhe do me thonë edhe përvoja tani shumë vjeçare. Që çdo gjë përvoja bën vetën. Edhe t'ju tregoj të vërtetën edhe bashkëpunëtorët tonë janë shumë të kënaqur, do me thonë sepse agjencioni jonë nuk është që ne normal ne kemi fitimin kryesor, do me thonë, mirë po, kur ne fitojmë, atëherë çdo gjë është zinxhir. Fitojnë edhe të tjerët me cilët bashkëpunoni. Shumë përfitojnë. Do më thonë janë familje që përfitojnë, janë restorantet, janë transporti, do më thonë kemi, për shembull, partnerin tonë FSF-n, të cili nuk e ndrojmë me asgjë, do më thonë jemi transporti shumë e rëndësishëm në këtë rast. Mandej kemi pikë kyçe kemi, do më thonë, kur kërkojmë në shku në përveç shërbime, në përmarkete me blej diçka. Ushqime që tishë... E preferojmë, do më thonë, preferojmë që t'i promovojmë produktet tona vendore, gjithashtu edhe në për restorant, sa i përket verërave, birave, llokumave të cilët shiten mjaft. Do më thonë... Çdo gjë do më thonë është në mënyrë perfekte, do më thonë funksionon. Kjo është mënyra më e mirë që e thoni ju për të promovuar gjithë prodhimet tona vendore, gjithë ushqimet që janë të jashtëzakonshme në secilën komunë të Kosovës. Po? Jo, mjaft. Mos t'ju ndërprej. Uta, po vizitore tuaj, çfarë pëlqejnë më shumë kur vinë në Kosovë? Unë tentoj para se më ardha, ata normalisht kur na dërgojnë emaillat, kërkojnë me pa, i kanë 5 ditë ose 6 ditë dhe thojnë po dola me pa më të mirën në Kosovës. Dhe unë tentoj që për mbrana 6 ditëve me ju bo një program që ka normalisht unë jam pak ma shumë e fokusume në aktivitetet në natyrë, mirë po gjatë kohës kur i kena do pauza ose 1 ditë ose 2 ditë, varësisht sa ditë i ka klienti, tentoj që me i kalu ose në Gjakovë ose në Prizren ose në Pej, normalisht edhe Prishtinën pa tjetër, për mi pa këto objektet fetare, objektet e komunizmit, besa kohën e fundit janë shumë të interesu me i pa edhe objektet që ndërtu gjatë kohës komunizmit. Kështu që provoj që për mëna kreq aty në ditëve me ju prezentu gjanat më të mira që i ka Kosova. Tentoj me bo disa aktivitetet të ndryshme, jo vetëm hiking ose ecje në natyrë, pak ecje në natyrë, biciklet, shumë shpesh e involvoj edhe jogën në kretë këtë aktivitet. Për shembull, njërin prej tureve që kam është në Gjeravica dhe hiking dhe yoga në Gjeravica, në majën më të lartë të Kosovës. Plus edhe kamp bojmë atje. Të njëjtën kohë kam shumë shpesh kërkesa që njerëz turistat me kalu kohë edhe me familje, qysh edhe tha ma herët, tentoj që jo vetëm me kalu kohë, po ata shpesh lypin edhe me gatu bashk. Unë kam një familje tjetër afër Vlorës në drejt Allakës te Mustafa, që marrojnë flija bashk dhe shërbejnë ushqimin bashk, edhe ajo zonja Fetie i ka ato veshje tradicionale që i vesh. Përveç asaj, shumë shpesh në Prizren shkojmë me vizitojmë fabrikën e filigranit. Ka njëherë ka 4 orë bojmë një farë si lloj workshopi ose
workshop shqip që shpi bjen. Workshop bashkë me turistat, edhe ata dojnë punëtori, dojnë me maru vetë diçka, kështu që janë bikëshysat që rinë me ta, edhe ata marrojnë edhe marrin me veti. Të njëjtën po, krejt për bëjkan. Po, qajo që thamë edhe ma herët, është një dalim shumë i madhë nështë prej turizmit që është bo para shumë viteve. Kohën e fundit, njerës kanë dëshirë edhe dojnë me konë aktiv në pushimet e tyne. Nuk dojnë më me nejt ullë edhe me po dojnë me shku me hec, dojnë me maru me hangër, dojnë me bo vetë qaforën, nëse qka do që dojnë me maru. Shkojmë i vizitojmë shpesh edhe në Gjakov është një familje që bën plisa. Kështu që ajo është ideja që du për mbrena qaj kohës ta në ta, përveç aktiviteteve që i ka në natyrë, me ju kalëzu pak edhe për historinë dhe kulturën tonë. Apo ju ndihmon përvoja ndërkombëtare në këtë aspekt? Po, janë shumë të knoha, janë shumë gëzum kër e marim vesh gjitë edhe në Himalaje. Janë shumë matë sigurt në malë, sidomos, sepse, me thonë drejtën, fillim kër kam fillu me bo gajt në përmalë ka qenë pak e vështirë, se kryesisht në përmalë ishe djemt ose burat. Nuk është se jo veç besimi i klientave të unë, mirë po kom pasë dhe raste besimi i ose shpijave të akomodimit ose i transportit. Një rast të kom pasë shoferi transportit nuk fëlke me mu se mendojke që dikush tjetër është të menagju një grupi 20 vetave. Edhe unë i thesha, une jam. A i theke, do keme gjithë një djallë që është pak si ma kryesori me full me ata, se mendojke që une nuk jam me aftë me i që do njëzë malë. Ta shko është shumë ma e letë, se njerës të din që mendoj veç që kom kalu faza tjera edhe është ma ndryshe. Përveç asajna edhe kur shë modele tjera, sepse në Himalaje, për shambull, veç një region është Kumburizhin, që aty ku është edhe Everesti, veç për nëna një muje i ka ndikun rreth 100.000 vizitorë. Edhe tash kur është një qasi lugini që ka qasë shumë vizitor, aty ka shpijat akomodimit, ka zyrit informimit, ka gjithë shka. Do të mësoj edhe gjatë kohës, në gjitëm atje mësoj edhe shumë për që është zhvillu turizmi atje. Sepse edhe Nepali nuk është se nështë para 10 viteve kanë fillu me zhvillu turizmin masiv, se edhe ata ma herët kanë qenë sikur na, me në fazat e para. Dhe po, mëndaj normalisht se cila përvoj jashtë venit në animon krejtve, se përveç përvojës turizm në gjenon pak edhe mendjen edhe trunin edhe këthemi këtu edhe bina sanet fresta. Vlora, ju kur filluat të mendoni si ide të bëni një biznes të tillë në rreth të Allagës, e keni menduar që do të keni rezultate edhe tani në këtë periudhë kur flasim pas 4 vitesh janë bërë që keni hapur biznesin? Ju duket interesante? Ka qenë vërtet e vështirë në fillim, po ka herë mendoj pse qysh s'jam frigua. Bile një ditë isha tu shiku disa fotografi të moqme, edhe pash ndërtimin e madh, 5 villa për njëherë, shumë punëtor, shumë njerëz, edhe disi thash, kush i qërësit e ko bo që atëherë se sos t'kisha mujtë. Qash mu duk shumë punë, shumë kabla, shumë ujë, shumë njerëz në përkulma. Kështu që vërtet duhet një farë guximit, një farë mbështetje e madhe, një farë fuqie, por është mundi madh. Është mundi madh se je largë, është maje e lartë, njerëzit punëtorë për përgjithësim, gjithë sepse ke vizitorë, ke pasysh pagesës ishte, njeri u priton të marrë atje me qëka do që qoftë me punua. Kështu që ja del, po mos me haru cakun që në fillim e ke pas, do tjetë akomodimi më i mirë, do tjetë më i pastri, më i bukri, do të zhvilloj Kosovën mas mirit, është rëndësishme me dashtë venin tëndë. Mendoj se kjo ka qenë pikësynimit të cilës nuk i komik. Kështu që sot çdo vizitor është për shkak kësaj dhe për shkak shërbimit në detaje, ai sot është i lumtur dhe vërtet nuk e lëshon venin asnjëherë. Kështu që mua çka po më pëlqej kohë e fundit, veços se edhe shteti ynë, ministria sidoqoftë, e ka kuptuar se e ardhmja e Kosovës është blegtori, bujqësi dhe turizëm. Ne këto i kemi toka pleshme, të mira edhe turizmin që vërtet mund të ndërtojmë vendin, po qa është më e rëndësishme, prej që është kryu fshati jonë turistik në Mal, ne kemi disa punëtor atje, të cilit janë të fshatit
dhe janë të krahines së Rrugovës, që aty populatën e mban afër, nuk e lën me imigru jashtë vendit, ose marrë në për qytete. Dhe më thonë, ke punëtor që mban familjen aty, tjera gra që gatuin për vendin gjithë që ka bio, dhe më thonë, është bëhet një punë e madhe e besa i ka hi vlera tokës, me ndërtimin në fshatit, tani edhe ministrit bisedojnë me arë me ndërtu rrugën për shkak fshatit tonë, sepse është shumë i vizituar edhe i kishin si një pikë synime ose regulore aty ku janë bizneset shumë të kërkuara, duhet ju shkoj dhe rruga, kështu që përfiton fshati, krahina, vendi dhe Kosova. Kështu është që kjo zinxhiri që përmenet disa herë fjala zinxhir, se emisioni për më duket sot do të më thirë zinxhiri. Shqipe, kur flasim për grantet e vitit 2019, përmendet që këtë vit do t'jetë shumë më madhe për të ndihmuar ata që dëshirojnë të investojnë në turizmin rural. Po, faktikisht, tash në fillim që këtë vit e kemi planifiku, do të që me qenë shumë më madhe në turizm rural. Mirë po, një sen që unë po du me cekë, që jo vetëm do të e përmana disa aktivitete që i financojnë mbrana masës 302. Me rëndësishme është më ndërlidh do të gjitha ato aktivitete. Shumë dhura merret me turizëm, dikush tjetër merret me shërbime, mirë po, ne financojna edhe për punimi ushqimi tradicional. Financojna edhe me punu artizanale, tradicionale, veshje, gjithë shka. Edhe këtu do të thotë më kanë të lidhuna në njëna me tjetërën, në mënyrë që do të thotë më rrit vlera e turizmit përgjithësi. Vlora përmendi që Ministria mos më tërhek me qofse financën dhe kanë veç me një projekt. Jo, na i kemi, do të thotë për një periudhë 7 vjeçare, është dikun programe shkrune që s'paku minimumi 4 projekte mund të përfitojnë një përfitus për një sektor caktum. Kështu që e kemi parasysh që zhvillimin e biznesi nuk përfundon me një projekt, edhe zhvillimin e biznesit nuk o fond, a i shkon të ju rritë shërbimet, të ju përsos, të ju bëmat mira, mirë po, një qështje që përdu me cikë edhe na gjithsesi dëshirojmë që në turizmin, jo përveç shërbimeve, do të me involvu edhe komponentin e ushqimit. Të ushqimit bejo dhe ushqimit që prodhohet nga ato regionet, që të lidhet në zinxhirin e shërbimeve tjera do të që ofron turizmi. Kjo duket jetë mirë nga ajo që e përmendi Eleonora që ka një bashkëpunim të tillë me persona që jetojnë në rrugë dhe vizitorë që i kanë. Mirë po, unë e thash edhe pra po thamë, është shumë mirë që se cili me përmend do të thotë edhe me shpërndaj informacionin. Edhe pse ne i organizojmë disa sesione informuese, po shihet që nuk po janë të mjaftueshme ato sesione informuese që se cili me pas informacionin që mund të përfitoj. Unë e thash është një gamë shumë e madhe me qindra aktivitete na i financojnë, që kanë të bojnë vetëm me turizm rural. Nuk më kujtohen tash mi përmend se sa ka mundësi, do të thotë aktivitete që të financojnë për turizm rural. Kështu që përveç do të thotë me mi tërheq turistat, qëllimi jonë është më përmisu jeta banorëve të aty në regioneve, mirë që të kryohen të ardhna dhe ata të kenë një jetë dhe një tetshme, dhe pse si jetojnë në Prishtinë ose dikon tjetër, mirë po në ato zona, mirë po të kenë një jetë të mirë, komode, të ardhna të mjaftueshme, sigurta, për me jetu me ata dhe familjet e tyne. Eleonora, kur flasim nga periudha e punës që keni filluar ju në këtë segment nga viti 2007 dhe tani 2019, kur diskutojmë, mendoni që ka zhvillim të mirë në këtë aspekt? Shumica prej neve faktikisht, na që nuk e kemi pas fatin të kemi ndihmë prej askujt faktikisht, jemi mundu në mënyrë vetanake, do me thonë, s'kemi pas mundësi të marrim pjesë në për panajire të ndryshme si qëta edhe uta për shkaqe financiare. Mirë po kemi arrit edhe jemi në rrugë të duhur faktikisht. Në rrugë të duhur, turizmi është duke u zhvillu, Kosova është destinacion turistik. Mirë është se në turizm, do më thonë, saj përket unë si agencion, nuk kam nevojë edhe shumë të investoj. Do më thonë, është ndryshe prej vlorës, cila duhet të investoj shumë. Do më thonë, e kemi shumë më të letë.
Mirë po, edhe nëse nuk investojmë, atër du të investojmë mund, edhe t'i knaqim sa më shumë mysafirët, do më thonë me ato përvojat që do t'i kenë kur t'i ikin nga Kosova. Do më thonë, nuk është ajo veç me shku të shosh një objekt, për shambull, dua të seki se isha duke në gjumë e herë tutën, do më thonë, na e përdorim edhe fshatin e Drenosit në Deçan, se disa e keni, do më thonë, janë renovu ato kullat e vjetra, të cilat janë tradite jona, faktikisht, edhe që them të vërtetën, unë në Sahari kam që grupet atje, ju kam dhanë një dreka normal, sa ma tradicionale që është e mundur, edhe që them vërtetën, unë i kam disa veshje popullore, që ju prezenton? Edhe që unë vetë veshëm. Do më thonë, unë veshëm e veshi kënd mundëm, edhe prej mashkull, edhe prej femrave, edhe do më thonë, në atë mënyrë, unë ju prezentoj, do më thonë, se si martohen vajzat, qezin, se si e bojnë, në mënyrën e marjes dores, ma ndej ka pas raste, ka marrë dikant me defe dhe ju kam prezentu se si valzohet. Do më thonë, çdo gja që ne e fusim mbrenda në programet tona, qoftë e programume ma heret, apo qoftë e dans që i thonë aty për aty, do më thonë, ta rogë diçka dhe hajtë atë t'ju prezentoj, çdo gja është, do më thonë, është një plus edhe ma i madhë. Përjetimi sa ma shumë të emocioneve të turistëve që vinë. Me që jemi në minutat e fundit e emisionit para se të përmbyllim, Uta, ju do të vazhdoni me këtë? Ku do të shihni veten ju në fushë turizmit tashmë? Po, pa tjetër. Për mu, për me ju gjitë Himalajeve, projektit e M14 majtë më të lartë atë botës, edhe me punu turizëm, janë dy senet që janë të lidhuna njëna me tjetërën. Jo veç pëse janë të lidhuna, po pak ma shumë për faktin që unë e du venin tem, edhe du me nejtë këto, edhe du me vazhdu me punu, me prezentu Kosovën edhe malet e Kosovës. Kështu që veç ndoshta në të ardhmen, normalisht që kam ide me u zhvillu edhe me u zhenu me staf, që e tha dhe ma heret, Vlora ka shpenzime tjera ose investimet mdoja në sepse ka me ndërtu objekte, na si zyre, neve na duhet në shapër kraje për trajnim të stafit, për shkak se shumë shpesh diskutojme edhe me guida dhe me njerëz tjerë, dhe në hajtë se ju e keni let me e-maila, nuk është shumë let, është edhe na që rrim në zyre, duhet me përgadit itineraret, me shkru në njërën ma të mirë të mundshme, guida duhet mu trajnu, guidat në përmal, guidat kulturore, kështu që na kena nevoj për investime në staf, dhe kjo është kam të e bo të shkohën e fundit, po mundona me marrë praktikantin zyre, mi ju mësu pak punën edhe ndoshta me kalimin e kohës dhe me i punësu. Do të vazhdoj më marrë me turizëm edhe më shumë kënaqësi dhe dashni. S'do të ndalesh, sepse është një fushë me të vërtetë shumë atraktive dhe shumë rëndësishme. Tash e kena nisë një apo hajrin, s'kena më nalë, nështë para 3 vjetë ka qenë ma vështirë, tash të Kosova është destinacion, po vizitohet shumë a shumë prej njerëzve dhe është gjuna me lonë. Po, që bukur kur femrat kanë fillua që të merren me këtë punë dhe vërtet i stimuloj dhe ju bëj thirrje që të merren sa më shumë, sepse ne jemi mësuar të jemi zojat. Ne është pak edhe natyra jona se jemi zojat të shtëpisë. Duke qenë zoja e shtëpisë, ti din si me bo turizëm, din si me bo aso dreka, darka, etjera. Kështë është më shumë natyre jona, prandaj Ministria e Bujqësisë po bën mirë që po i stimulon femra, sepse vërtet ato pja dalin edhe ja dalin në bizneset të ndryshme, mos thamë dhe të gjitha bizneset e tjera. Edhe faleminderit ty Gjyli që gjithmoni përkra bizneset tona. Do të shtoja dhe diçka te kur thua Vlora, Ministria po i përkra, por uroj që zonjat mos ngurrojnë edhe të prezantojnë gjithat punë që po bëjnë në këtë rast. Patjetër. Sepse përkrahja institucionale në këtë aspekt dhe në këtë fushë shifet që nuk mungon, por zonjat të pritojnë të prezantojnë gjithat atë punë që po bëjnë. Në vazhdim do të sjellim edhe një zonë tjetër, kësaj radhe do të shkojmë në Gjakov, tek zonja Shqipe Mula, e cila po ashtu merret me turizmin, se çfarë konkretisht është puna e saj, do të shohim historinë që kemi përgatitur atje. Shqipe Mula është ndërmarrëse e re nga Gjakova me një profesion paksa specifik.
Ajo fillimisht kishte zonë një zanat të vjetër familjar, zanat I cili me decenije ka siguruar ekzistencën e kësaj familje në Gjakov. Rjedh nga një familje e prodhuesve të menjohur të plisave. Fillimisht, familja jonë këtë zeje ka punu diku prej viteve 1900, do shta me thonë popullor që I bje prej stërgjyshit, kur ka fillu, ka vazhdu gjithmonë zeja në tradit familjare është vazhdu, ka vazhdu tek gjyshit, tek babi ndërkohë dhe tek metrit tek ne ka vazhdu duke e ditë që gjithmonë për nga dëshira, dashuria që ka këtë zeja ose tradita që duhet me ndjek zejen në familjen tonë e ka bo ndoshta edhe prej neve më trinjve me dasht. Fillimisht është punu në kushte shtëpie si gjithmonë, si gjitha zeje tjera, më pas është hap një dyqan dikun viteve, gjatë viteve 1950-60 është hap dyqani prej gjyshve në Shkodër, mirë po limitet e taksave ose taksat e nalta që kanë qenë nuk e kanë leju që me vazhdu ose me pas të hyra më të mdha, është detyru me mbyll. Prej asaj kohë mandej gjithmonë është punu në familje, në shtëpi, punëturinë në shtëpi, nuk ka pas në ndonjë dyqan, edhe pse zakonisht qashia madhe ka pas mjaftueshëm dyqane, po çështje të ndryshme ose pika të ndryshme e kanë shty që mos me leju punimin në një dyqan. Po puna në një punëturi brenda familjes ka qenë ndoshta më e lehtë për shkak të familjarëve që kanë qenë brenda ose për shkak të ndihmës që është kërku ose është jap me një kohë shumë më të shkurtër se sa nëse kish me qenë me një dyqan. Tash zeja çdo ditë më shumë po lihet anash ose po harrohet. Është një ndërzeje ndoshta që na unifikon shqiptarëve ose që njihemi gjithmonë me plisin, po prap se prap duhet me e dasht, por me desht me e rujt. Jo vetëm zejen e plisit, po çdo zeje. Tani shtrohet pyetja deri ku keni mbrisi familje me këtë zeje, kohrat kanë ndryshuar, kërkesat ndryshojnë. Tani edhe aspekti ekonomik determinon atë vazhdohet apo mos vazhdohet me këtë zeje. Po si është situata tek ju në familje? Nëse shohim çështjen fitimprurse, më shumë është për nga dashuria që e pëlqejmë ose e dojmë këtë zeje edhe gjithmonë edhe gjatë viteve 90 kohën më të vështirën në familje është punu. Mirë po tash jemi në një fazë që ndoshta jo me dëshirën tonë, po shkaqet e jetës po na kurrëzojnë që me vendos ose me mendu që a dojmë vazhdu apo me ndal atë. Edhe pse në familje e dim zejen, e njohim zejen, po shkaqe të ndryshme ta kufizojnë. Mirë po, mes dilemave se si të veproj me zejen e vjetër familjare, shqipja në ndërkohë gradualisht ka përvetësuar edhe një profesion tjetër. Shqipet I një pjesë të ditës e kalon edhe si guid këtu në komunën e Gjakovës, një profesion të them I viteve të fundit që është aktualizuar. Si është e dikri vetëm në këtë profesion? Të qenurit guid është ndoshta profesioni më I mirë ose më I lezetshëm, ndoshta muj më thonë, për shkak se jo vetëm që një kultura të reja, një njerëz të ri prej vendeve të ndryshme, po e liron veten edhe me I njoft më mirë, me pas njohuri më shumë për kulturat të tyre para se me fillu na si guida me ju jap aty në njohurit ose informatat që I kemi na si vend, si Gjakov. Ndoshta është elementi më I mirë ose pika më e mirë për me desht me transmetu ato që kemi na si Gjakov ose Kosovë tek turistat e huj, me ju tregu që edhe na I kemi disa vlera, edhe na kemi trashëgimi kulturore ose zhvillim turizmit në bërë vendin. Ja, këtu na jemi edhe në muzeun e Gjakovës, ku janë disa elemente të
të etnosit të rrethinës së Gjakovës, rajonit të Gjakovës, edhe rasti mirë që të aktualizojmë çështjen, po si të bëhet Gjakova pik referuese, jo pik tranziti, çka duhet bërë? Ka Gjakova disa elemente këtu, megjithatë diçka mungon. Ndoshta nuk po du me thonë që ka gjana që shumë mungojnë, po du me gjithë atë kompromisin ose mesin, ndoshta duhet niveli lokal me punu ma shumë që turizmi me qenë faktor zhvillimi në Gjakovë, jo vetëm si pikë kalimtare. Ndoshta ajo mendoj që kish me qenë ndoshta pika kryesore për me fillu me u punu ose me u njoh Gjakova si një vend ose destinacion turistik. Mirë po, ne si tri, ne si guida mundohemi gjithmonë me e tregu ose me shfaqat të mirën ose me shfaq bukurit që i ka Gjakova, po prap se prap nuk mjafton veç me ne. Duhet një përkrahje më e madhe me pas, që themin popull me pas shpinën e fortë që me mujt me vazhdu në matej. Vitin e kalun dihet që ka pas rritje turistëve diku deri në 30%, që është një ngritje e mjaftueshme për momentin, mirë po mendojmë dhe shpresojmë që çdo vit e më shumë, po duhet me cek që zakonisht shumica e lëvizjeve turistëve kanë qenë tranzit, ndoshta prej Prizrenit, prej Gjakovës, mirë po edhe prej Valbonës që jemi me kufi ofër. Zakonisht turistat që ka vizitojnë në Gjakovë, dikush mendon që s'kan çka me pa, mirë po Gjakova ka mjaft destinacione, mjaft vende të bukura që ja vlen me i pa. Në bazë të fotove po i shohim këtu disa muzeun përderisa jemi këtu. Mandej kemi pjesën ose fillimin e lidhjes qarshis madhe, urën e Abdullah Poshdrenit, kemi urën e tabakve, kemi mandej pjesën ose zanafillin e fillimit Gjakovës që është xhamia e Hadumit bashkë me pjesën përbërës të qarshis, po duke mos e lënë anash gjithmonë edhe pjesë tjera të qytetit ku mendohet ose janë dyqanet në pjesën e pazarit siç është njoftë përpara, po edhe pjesë natyrore që ka Gjakova. Shqipe jemi këtu në dhomën e madhe, po në përshkruaj pak këtë dhomë. Kjo është dhoma madhe ose dhoma mysafirëve që në të kalumen janë prit mysafirët. Zakonisht dallohet prej elementeve që i ka si tavanin, gdhendon prej drurit, ponimet që janë për shembull si hamumxhiku, çumleku që ka qenë ngrohja që ka bo dhomën normal, edhe dollapi i robave ose dyshekve që janë vendos. Për njëjtën kohë edhe këto kauqet ose ulëse që kanë qenë si pjesë tradit e shtëpive gjakovare në atë kohë. Po e bëra këtë pyetje që të vim në atë se çfarë përgatitesh duhet të ketë një guid, sepse prej personit kërkojnë shumë informacione, kur është e turistëve është pak ufishme, kështu që çka duhet ose çfarë aftësimi bëni përgatitje profesionale për këtë? Po, për me qenë guid fillimisht nuk është që duhesh me pas një shkollim apo stafat. Guid mundet me qenë çdo kush, një arkitekt, një mësues, një ndoshta edhe këngëtar, nëse kish me e pëlqy mirë, po duhet me pas atë shkollimin ose njoftimin me elementet që duhet me i ditë. Me ditë ndoshta si me usjell me turist, me kultura të ndryshme turistëve, se ka raste që franqez dojnë diçka tjetër në krahasim prej anglezëve, me i njoft ato dallimet mes komsive, me njoft vendin, me ditë informata cilat ki me jap, me ditë ndoshta edhe në momente speciale ose në momente kur të bojnë ndoshta edhe pyetje provokuese me ditë, me ju jap përgjigje si duhet e jo ndoshta me trillu diçka me ju tregu. Duhet ndoshta me pas një hori të përgjithshme guida, për shkak shumë informacione, se ndoshta na jemi tu e tregu këtë pjesën e dhomës,
dikuj që është mundet me qenë një turist arkitekt i bën përshtypja një detaj shumë i vogël, ndoshta duhet me e ditë edhe ato për me i tregu, po të njëjtën kohë duhet edhe gjatë gjithë kohës me lexu, me njoft trendet e fundit, trendet e reja cilat po vinë bashkë me turizmin, me zhvillimin e turizmit, në mënyrë që me qenë sa ma të përgatitën, më dalë sa ma të përgatitën para turistëve, po normal me qenë edhe vetë nivel tek turist. Pam kështu bashkë historien e përgatitur me Shqipe Mulën, e cila na prezantoi në detaje gjithë punën që bën ajo si guide certifikuare e Gjakovës. Natyrisht na prezantojnë pika të shkurtra dhe biznesin e saj familjar që merren me punimin e plisit, që është traditë e familjes së saj dhe që pëlqet shumë nga vizitorët e shumt, të cilët kur vinë ta vizitojnë Kosovën, natyrisht që ndalen aty dhe shohin nga afër gjithë këto punime artizanale. Faleminderit shumë Shqipes, ju urojmë punë të mbarë, suksese. Faleminderit edhe ju zonja të nderuara që ishit sonte këtu në studio. Munuam në pika të shkurtra të flasim për turizmin, sepse e dim që kjo është fushë gjerë dhe duhet shumë kohë për ta diskutuar në detaje se si funksionon turizmi në Kosovë. Por megjithatë duhet inkurajuar dhe falenderuar për punën që po bëni dhe iniciativën që keni marrë për të kontribuar në këtë fushë. Faleminderit shumë, punë të mbarë, suksese Shqipe. Faleminderit edhe juve për gjithë atë që thatë në kuadër Ministrisë së Bujqësisë dhe për krahën që ofroni për qytetarët. Ndërsa ju miq të nderuar, faleminderit që u shoqëruat me ne deri në këtë kohë. Natyrisht ju ftoj që të shoqëroheni edhe në emisione të radhës, sepse për ju po sjellim tema interesante dhe informuese për gjithë atë se çfarë mund t'u ndihmojnë institucionet dhe çfarë mund të bëni nga një ide e vogël që mund ta realizoni më për krahjen institucionale. Bashkë takojmë të hënën ardhshme, natën e mirë.